Ej! Nuk të me në vita 3, jenë ta kë gashin për që 2. Nuk të sa me një vita as pa kristal sa kuku helëm ish helëm. Edhe ato shkryt a shkryt helëm. Po nisit mijat, po nisit mijat. Ta shkrylluj me magji, që kjo kjo është shumë ek, shumë Zela, gë. Zela si të mijat, atu, se A, okej. aty që më posi njaj. Merë Edhe, 3 zemër, prit, të ashtu 3 ti zemër. lexoj. Gjen një litër dhe foto në atë dhejrë, shkruaj të kërë që të më ujtë më Zemër. avon. 3 zemër, ka i këtë fa shlimu së 3 zemër. Gjen një gjyrë foto në atë dhejrë, shkruaj që të më Katën, ujtë më blu, avon. blu, katën, katën. Ka dalë më shabë të dhejrë. Përshin që më kam pikë shumë, që ata edhe s'mujta. Kire, qa është këtë tash. Katën. Gjen një numër dhe foto Katën. në atë dhejrë. Ka qa ka ekipe. Qa ka altër, ka altër. What if it's shoy? Po qa ka altër të ki, thosh. Oh. Po me të kaltër, dhe s'ka Zë altër. një shtetë dhe shmë të nga dhejnë, nare qëla është? Kësu. Si, në Suedinë. Kësu, merë. Suedinë. Merë me kësu. O, në Suedinë. Zë një përcent të një urë, me asë kushtë. Kim ka të shjohë me merë. Ja, me asë i. O, ku Kësh. marrë, okejtë. Qa du me bota shumë vëtëm? Ku du me shku Pse vëtëm kështë ta? gjyre jam edhe me fri? Bravo! Po jam e mu. Kujem. Kujem, Bravo, kujem pute. të. Kujem të. Kujem Shtu? Kubre këtë shumë. U, doj, ba! Kubre shumë. Mund të hojtë Hajde, ullit t'i hajde, ka. what the fuck? Çik me ai dashë, hajde. Që. Kjo është agar, kjo Wow. detra... Ui, zhe? Yes. Kjo është detra një agar nga ushtë të dojë bardhët. Mësa rrën në botë së bërë të kreatur, agar ma getë të shkullu mishte. Me shkullu, me shkullu. Agar Tre! Mitrovit! A ko tre pa petë për më gjitha? U, fatli betë! Rrës ta për tre për njëve. E ditë. E bosh. Tikë dalë, Kam tikë me dalë. shku, a qik Na. nejde, qik nejde. U! O, Po agar të që u ju. kjo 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 Ku zë Agar. shku agën? Lejti o agën di se më Po! mërë. E pas lëmë tashu më kam shrejla e dira. Pas Kam lëmë shrejle të rëlan. Tu vë birë. O të bovëri dhëtë me shku. Qo dhëtë Bori, me a shumë po? shiti. A të ka ka një madhësi për më duket. Pretë Ishtë tash, pak pretëm, se... pretëm që atë sejrëla, pretëm sejrëla. Bëva bëjt që atë trepi ku dika. Pa po ma. Bëva bëjt që bëjt. Dika dhe... Uju më këthe i shtë një me shëve në komodit. Pas e më bën e birë vejt? O, e në Kryen. tonë kryhen. Po që më bën e kry? E boda. Po shpë të këtë këtë? E përse? Hade, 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 hade! Dhe, ka, që? Kubrës për dhe fke, që i dhe zonë? Ka, lo ma e dhe, se kret, dhe këtë në kry. Jo, shpë të dhe pas këtë? Për dhe grafi për të që ku jem të uo për dollë. Kja shpë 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 This is fun. Bun. Me kom në të shbo. Që? Po dhe me, po bëjka? Dhe të bëjkë si më rama që ti 4 uri, nuk bëjmë me shku ma nej. Dhe shone që së këtë dhe më rajtë në hëndë të ujtë. Kooo! Smuj, smuj për djekë bëtë që. Pingu, më staka të ja. Ik, ik se kriba. Ua, gëndë, broft, u mollë. Po më shumë krej, onë në tjetër. Po që më nga të kohë. O, të nga të kohë. Dhe dade, jo vatë lëtë. Po, duhet, që të dyrë, që të duhet? Kërë të pa? Që të e vërë vërë të irin? Ma Ik, që të më dhëmë, ik! O, dhe i kam vatë jam ndërë në më gërën. Ik vatlim, ik nësë pika, ik se kriva, ik se kriva. O, është të tjene. O, vatlim! Ik se kriva, sa shpret, mësë mësë më të këtë të trafak. Mësë gjuj. Mësë gjuj, ik! Kral. Ju valoj t'i kënë është një sen që t'i kënë Kush po të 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 bëqë është taj sen?
Ouais, comme pour PC, oh, j'étais mort, ben là, je suis des connes, je dis. Ouais, et bon, déchire mon câble, Z. On peut ouvrir. Ouvrir. Tiens. Tu es farci, déchire mon deux double input, ça te. Lägg it. Så en bok som får hjälp. Nå, trä. Pär, sör, trä. Du. Ska det ska bil? Ska jag det inte ska det? Bedi, ja! Så, syr. Hvor bedi? Så var det. Om man med et dyr, du. Skur for det, så. Åh! Kanskje det er klue? Jo, men vi skulle ju inte... Men de har vi ju svårt med den på sönet, vi. Kör då, till kör. Jag kliver av alla år. Kyrs blö. Sen att vi har fått vatten på kyrs! Det är inte för att jag inte kommer... Åh, sa det inte! Kyrs du dök, då vet, vet... Min ikke på fest, sier de for dem. Hvor, synes jeg bare det befattelig om hvor jeg gjorde den pulsen? Synes jeg bare det ble befattelig om? Hei, hva gudni! Se, men du gjør så ting for slett. Hva? Ikke har tid til å huske hva du gjør, men da. Hva kan du gjøre? Sådan må... Ah, på en måde syge af venner, må I? Må nu, han. Sjov, hva? Er det klart, at jeg har en nemmere, altså? Sjov, hva? Hvis jeg vil spawn. Åh, tippa, du fanden var sikkert i bort, da. Nei, la oss leve af, hva? Lui, kjør dem, du er! Ikke, kjør, ja. Skutt, skutt, Lui, det var ikke. Kjør deg, kjør deg. Kjør deg. Hopp! Men kanske du har mått, är det du som har mått till det? Och det? För att se den här som på oss nu. Vad är det här? Vi gjorde bra som... Du! Åh, du gjorde bra som här. Nej, du kan spån! Åh, for kjøp! Fåpann nå! Åh, bør ble! Bør altså! Bør ble! Så ble han vel da! Skal man ikke bli bedre, skjøl! Du får skreit i øret på meg! Vånig! Du vet ikke om hvordan pikste du kjøper en bedre da! Hvor er klyva? Og jeg tror vi flyver til en kjøp! Ej, nå klokka bare! Du gjør for det her, er du spreit, død! Hun pedi og blir hun ned på kseg, for nok på meg. Kjære, hvor nå, da? Følg om tidet, da du. At jeg peler ned til sly med henne. Du, ha, du. Ha, du, jeg har ikke tjent sitt. Hva må ta, ma, jo, at du, tror han. Hei, hvor? Sette seg pointen, sånn her, bare. Yes, bare. Hvor, du impuls, hva skal jeg? Skøm! Åh, bo! Skjønn meg hva er det, Louis! Tja, bo, støs de! Kjør det! Grab, hva skal du gjøre med det? Du impuls! Hvor må du mye? Kjør det, ja, her! Hva var spil? Og du var på seg! Man får seg kom to, va! Bak til drev! Bak! GG, ja! Man spenn ju, gjør du! Håper ju, gjør deg! På siden sitter den tastaturen! Uffa, vi lever faktisk til å ha på 2 spektater.
jam të mërë me kërë jo, po shumë zërë, po. Po i vishë për... Rëqë atë, po i vishë për bëjë spektate. Se a gjuni, allo, paska. Halë. Po i vapë. Në që shpyrë që spektate, me momës për më bëjë spektate, e mirë për më bëjë. Halë, të shpyrë. A për të agunë, dhe thronë në agunë e gjithë të e po. Qështë të dërë? Dhe që fakë në e në botën e? Shuj direkë rada. Vetë, vetë, vetë. Pas ke po. Ishte vetë un i make po pas gjithë. Haj tash të shijim. Tres zemër. U e kalte tu. Numri 10. B. Shtet kësu edhe s apo sh. Edhe s. Ju os po sh. Tur dhe në më ishim me zejs po duket. Edhe kë kim ka ardhash jonë çe. Ja sas po sh jetë spektet. Përshemni me njërë ku kim kardashjoni. Edhe kjo... Edhe kjo të sëron. Për që ka si shalilla, përse? E, tërë. Këtë bardh, YouTube e bardh... Bardh per... Këtë da gëtë majtë, e këm bëho. Edhe në këm bëho. Agon Gabi! Mitrovic! Mitrovic! Hen, hen! Këtë dhe! Që kjo kjo? Blizzard Banner. Që kjo kje, na falim që s'pujta me kujtë, o, ishkom bume. Këtë që shijim dhe në ashtë, ishtë ta të bojna një video tjetër, me fatlumin, shijim.